Yli i Big Brother. Nëse para 43 dite, kur më ke pyt, a kime o ardhë për surpriz? E kom thonë me zamër që po. Pas 43 dite, rrethonat ka ndryshu. E kom pas shumë dëvështirë me qenë prezente fizikisht edhe me pas një përballje me ty. Mirë po, vendosa me e bo një audio për ty. Me të thonë që gjithë shka përfundon për 5-7 ditë. Mos e harro vetën kush je, mos e harro për çfarë arsye ke hi, mos e harro që po të shohem, mos i harro porosit që ti kom jap para se me hin Big Brother. Yli, edhe diçka për fund. Unë jëm Verona e njëjtë që shumë ke lonë. Unë shpresoj që ki me dalë i njëti që shkehi. Suksese, Yli i Big Brother.